Rreshtet e shumta të shiut kanë shkaktuar përmbytje mbrëmjen e dielës në disa prej rrugëve të qytetit bregdetar të Durrësit. Në ndim të banorëve dhe bizneset rrezikuara nga uji është angazhuar deri dhe shërbimi zjarfikës. Më problematike janë paraqitur situatat në lagjen 17, por probleme ka patur në lagjet 15 dhe 18 të qytetit, si dhe në plazh. Në këtë zonë kryqëzimet rrugore dhe trotuaret u ndodhen në pushtetin e ujit, duke vështirësuar ndjeshëm qarkullimin e këmbësorëve dhe automjeteve. Ujët e zeza gjithashtu kanë dalë në sipërfaqe në disa prej aksëve rrugore brenda zonave të banimit. Në situatë dramatike kanë kaluar banorët në afërsitë të tregut industrial, ku sipas telefonatave dhe fotove të postuara nga banorët e kësaj zone në redaksinë e televizionit Adrianet, ka patur rreth 60 cm ujë në rrugë. Banorët kanë telefonuar në redaksi duke shprehur dyshimin se kjo përmbytje po vinte si pasojë e mos funksionimit të stacionit të pompave në Porto Romano. Pas interesimit të gazetarëve për këtë objekt, u konfirmua se pompat ishin vënë në punë dhe se uji në zonë ishte problemi i bllokimit kanalizimeve për arsye nga më të ndryshmet. Nevojat për ndërhyrjen e të gjithë rrjetin e kanalizimeve dhe kullimit në Durrës mbetet emergjente, ndërsa bashkia ka deklaruar se ka nisur puna për riabilitimin e kanalit të madh kullues që do të zgjidhë problemin e përmbytjeve në qytet. Por në këtë rast ndodhet që investime ka pasur ndër vite edhe më përpara për kanalizimet, por milionat ndërkohë kanë rrjedhur, ndërsa uji ka mbetur prezant në rrugët dhe banesat e zonës sa herë që bien shira.